Më shumë se 100 kandidat për 27 vende në institucionet e drejtësisë që do të kryejnë procesin e vettingut në Shqipëri. Kjo është shifra në ditën e fundit të afatit të kandidimeve pranë avokatit të popullit. Në një intervistë për INTV, avokati i popullit Igli Totozani thotë se puna e tij për përzgjedhjen e kandidatëve për institucionet e drejtësisë përfundon pas 7 ditëve. Të interesuar mund të kenë kaluar 100-ën. Pastaj ne kemi 7 ditë kohë në bazë të ligjit për të verifikuar të gjitha kandidaturat për plotësimin e kritereve ose jo, për të krijuar dy lista, një me kandidatët që plotësojnë kriteret dhe një kandidatët që nuk plotësojnë gjithë kriteret e parashikuara në ligj. Avokati vlerësoi rolin e SBA-s dhe BE-s në këtë proces, në momentin që ata i bën thirrje publike juristëve të bëhen pjesë e këtyre institucioneve, ndërkohë që pas kësaj faze do të jetë ONM-ja që do të thotë fjalën e saj. Pastaj futet një fazë tjetër që është misioni ndërkombëtar. Në Mosgaboj ka dy javë në dispozicion për të bërë dhe ai verifikimet e caktuara, pastaj dërgojmë parlamentit. Janë tre institucionet të cilat do të ngrihen për realizimin e procesit të vettingut, proces vendimtar në reformën në drejtësi. Janë tre, janë dy komisionet publik, janë komisionet e verifikimit, janë dhe është dhe kolegji i apelimit. Këto tre janë, themi, institucionet e vettingut që do të ngrihen.